Në përfundim të procesit zgjedhor për antarët e parlamentit iranian, televizioni shtetëror në Teheran raportoi një pjesëmarrje prej 65% të votuesve, pjesëmarrje kjo tepër e kënaqshme që për drejtuesit iranian përkthehet në besim për politikat e tyre. Komisioni zgjedhor raportoi se në orën 21 me orën lokale të së premtes, kur u mbyllë dhe procesi, u shfrytëzuan rreth 31 milion flet votimi, nga 48 milion të tilla të prera në total. Këto janë zgjedhjet e para në vend që prej protestave të shumta që ngjalli rizgjedhja e Ahmadinejadit në krye të vendit në vitin 2009, megjithatë partia Jeshile, lëvizja më e madhe opozitare, nuk ka marrë pjesë në votime, pasi liderët e saj mbahen në arrest shtëpie që prej shkurtit 2011, ndonse zgjedhjet janë konsideruar të rëndësishme, është fakt që parlamenti ka fuqi të kufizuar dukshëm në Iran, një shtet ku fuqinë supreme e kanë ajatollahët apo liderët fetar, dhe kur presidenti gëzon një pushtet të gjerë, pothuajse të pakufizuar. Rezultati që do të dalë në zgjedhjet e fundit pritet me interes dhe për të marrë vesh se kush ka triumfuar në rivalitetin mes presidentit Mahmud Ahmadinejad dhe Ayatollahut Khamenei. Dy udhëheqësi kryesor iranian janë përplasur disa herë politikisht në muajt e fundit.